Dhe kur jemi te kalendari historik, paraprakisht për 20 pak fjalë në fakt për 21 shtatorin. 21 shtatori është dita e 264 e kalendarit gregorian, dita e 265 në vitin e Brisht. Kështu që deri në fund të vitit kanë mbetur edhe 101 ditë. E nga ngjarjet të cilat kemi shkëputur për këtë datë pra, janë këto. Në vitin 1921, në Opau të Gjermanisë ju perëndimore, shpërthen një nga fabrikat më të mëdha të mjedit, BASF, në këtë rajon. Gjatë një përzirje aksidentale, të rreth 5.000 ton nitrati dhe sulfati amoniumi ndodhi një reakcion kimik i cili krijoi një shpërthim të fuqishëm. Si pasoj e këti shpërthimi, afro 600 veta shumic punëtor të fabrikës kanë humbur jetën, 2.000 të tjerë plagosen, ndërsa gjëmimi i shpërthimit do të ndëgjohej me 10 kilometra larg. 1938, në shtetin e New Yorku të SBA-s, ndodh një prej uraganeve më të fuqishëm që e kishin goditur këtë rajon prej vitesh, i quajtur edhe si uragani New England, a i do të shkakton të rreth 800 të vdekur dhe mbi 2.000 të plagosur. Shpejtësia e erës do të ishte 260 km në orë dhe 60.000 shtëpi do të shteroheshin. Dëmet financiare do të ishin 306 milion dollar. Gjithashtu përveç New Yorkut do të goditeshin rënd edhe Connecticut, New Jersey dhe Massachusetts. Do vazhdojmë me datat e tjera, pikrisht të 21 shtatorit. 1939, kryeministri rumun Armand Kalinescu vritet nga garda e hekurt, organizat fashiste rumune. Kalinescu ishte një nga liderët më premtues dhe më liberal të Rumanisë viteve 30. Vrasja e tij do të ndodhte si pasoj e polarizmit të skajshëm politik të shoqërisë rumune. Pas tij, një tjetër politikan rumun me origjinë shqiptare do të vritej nga po kjo organizat, Nikolae Lorga. 1947 lind në Portland shkrimtari dhe skenaristi i famshëm amerikan i zhanrit horror Stephen King. King do të bëhej i njohur në mbar botën për novelat e tij The Shining, Pet Sematary, Misery dhe 1408. Në këto vepra ai përshkruan me mjeshtri ngjarjet fiction, thriller dhe horror. Këto novela janë përshtatur me sukses dhe si skenare filmash, të cilat janë vlerësuar me shumë çmime kombëtare dhe ndërkombëtare për originalitetin e tyre. 1953, piloti dhe inxhinieri aeronautik koreano verior No Kum-sok dezerton duke u aratisur në Korenë e Jugut. Gjatë luftës së Koresë, ai do të ishte një nga pilotët më të suksesshëm duke kryer 100 misione luftarake, por pas përfundimit të saj, ai u aratis drejt fqinjit jugor nëpërmjet avionit të tij MiG-15. Më pas, ai do të merrte statusin e azilantit politik në SBA. 1964, shteti i vogël i shullori Maltës në detin mes dhe e shpall pavarësin nga Britania e Madhe. Gjatë luftës së dytë botërore, forcat britanike do të mbronin ishullin nga një tentativ pushtimi nga trupat italiane dhe gjermane. Por në vitet të 60-ta, ekonomia maltese pati një rritje sidomos nga turizmi, çka bëri që Malta të shkëputej nga ndikimi i Londrës zyrtare. Por, edhe pse ishulli mes dhe tar shpadhi pavarësin, ajo ngeli brenda grupit anglofon të Commonwealth-it. Vazhdojmë edhe me disa datat të cilat kanë shënuar datën 21. 1976, vdes në moshën 44 vjeçare pas një atentati me bombë në Washington,
DC, ministri i jashtëm i Kilit Orlando Letter. Letter pas grushtit të shtetit në Kili kishte kërkuar azil politik në SBA dhe shprehi kundër regjimit të Pinochet. Për këtë arsye ai së bashku me një nga kolegët të tij të quajtur Ronnie Moffitt dhe të shoqen e saj Michael do të hidheshin në erë nga një bombë e vendosur poshtë makinës së tyre. Letter dhe Moffitt do të vdisnin në vend, ndërsa Michael do të plagosej rënd. Atentati do të kryej nga shërbimi informativ Kilien i quajtur Dina. 1991, Armenia shpall pavarësinë nga BRSS. Pas shpërbërjes së Bashkimit Sovjetik, Republikat e rajonit të Kaukazit do të fillonin njëra pas tjetrës daljen nga tutela e Moskës. Pikërisht Armenia do të ishte ndër të parat që do ta ndërmerrte këtë hap, por gjithashtu paralelisht me daljen e shtetit armen nga sovraniteti sovjetik do të nisnin edhe konfliktet lokale etnike me fqinjen Azerbejxhanit për Nagorno-Karabakun.